shqetësuese për ne mbetet që as në programin qeveritar të paraqitur nuk parashihet as një mos konkrete me burimet e qëndrushme të financimit se si do të bëhet rimkëmbja ekonomike e vendit pas pandemis COVID-19. Për ma keq, një program për ekonomin dhe qytetarin shumë i paqartë edhe sa i përket çështjes së tatimeve. Brenda këtij rishikimi ne propozojmë që të përfshihen pogat e punojësve në sektorin privat në shumë prej 300 euro për muaj retroaktive për periudhën prill 2021 për gjitha bizneset e cilat kanë qenë të mbyllura apo kanë pasur probleme të funksionimit të rregullt gjatë kohës së pandemisë sipas vendimit të fundit të qeverisë. Mbështetje shtesë financiare në shumë prej 40 milionë euro të gjitha bizneset të cilat kanë qenë të mbyllura apo kanë pas probleme të funksionimit të rregullt gjatë kohës së pandemisë për të cilat kanë qenë aktive të regjistruara në regjistrin e biznesit para datës 1 janar 2021 me qëllim për të mbuluar shpenzimet operative. Të gjithë përfituesit e skemave sociale paguhen me mjetë të shtesë në shumë prej 100 euro për muajt maj, qershor, korrikt dhe gusht të vitit 2021. Familjet e cilat nuk kanë asnjë të punësuar të mbështeten financiarisht nga buxheti i Republikës Kosovës në shumë të përgjithshme prej 10 milion euro. Të mbështetet financiarisht sektorin e shëndetësisë, arsimit, policinë, dogonat e tjera që kanë qenë të ekspozuara drejt për drejt gjatë pandemisë me punën e tyre ndaj virusit COVID-19 për muaj qershor, korrikt dhe gusht nga 200 euro për muaj. Dhe në fund, por jo e fundit për garancia, me këtë listë të shikimit të buxhetit, të parashihet edhe falja gjobave të shqiptuara ndaj biznesit në kohë pandemie, ndërsa ata të cilët i kanë paguar të ju rimbursohen.